Jemi në fshatin Radavs te burimi i Drinit Bardh. Parakorsisht neve këtu na duhen një javë prodhim. Këto 2 javë të ardhshme produkti ka më qenë i përfundum edhe i montum në Zvicër. Këtë është një projekt që ka sjellë shumë të mirë aty vend. On a fait le nécessaire pour avoir une qualité suisse mais fabriquée au Kosovo. Na fat 2 muaj prej tash, shtëpia është e gatshme dhe klienti mundet me ardhë me banu. Tu jemi në fshatin Zhimel, afër Llozanës, në Zvicër domethënë. Produktin që e patëm nis prej Kosovë, veç mbrimi në Zvicër. Tu e kemi pllakën që e kemi përgatit më herët, edhe domethënë brenda këtyre 2 ditë bëhet montimi i objektit, kështu që në periudhë shumë shkurt klienti është i gatshëm për me ardhur me banu në shtëpinë e vet. C'est une maison de 200 mètres carrés en 2 étages et pour habiter là-bas avec nos 2 enfants. On est là pour ça, pour voir le matos qui va être posé, voir comment ça se passe et puis la confiance c'est quelque chose qui se crée sur le long terme donc voilà, mais pour l'instant c'est bien parti. Zvicër i ndërtojmë ka 20 shtëpia përafërsisht në vit. Kvaliteti është zvicran, firmat janë zvicranë si punojnë këto. Punohet puna atje, kvalitetin keni me pas me garancionës këtu. Onda e parë nuk mund me thonë krejt që është kosovare, se furnizohem prej Austrie, furnizohem prej Gjermanie me elemente të ndryshme të lancpar. Po puna si punë është kosovare dhe mund me quajt produkt kosovar. On est parti au Kosovo pendant un week-end, on a trouvé des locaux, on a trouvé du personnel et puis 3 mois après, les premières maisons sortaient de nos ateliers au Kosovo. Me këtë klientin kemi diskutuar shumë shkurt, mbrana 2-3 ditë kemi vendosur për gjithçka, është boleja ndërtimit, edhe domethënë tash përgatitjet janë bërë këtu në vend. Produkti jonë prej Kosovë ka rrinë, montimi bëhet shumë shpejt, edhe kështu që jemi krejt në rregull. À l'heure actuelle, nous sommes 6 personnes sur le site de Léman. On a effectivement au Kosovo maintenant 12 personnes qui sont à la fabrication proprement dit de nos maisons. Et puis on arrive ici à gérer avec le bureau, on arrive à faire entre 15 et 20 maisons par année. Maintenant, on est vraiment une bonne équipe, assez familiale, mais on arrive à travailler dans de bonnes conditions. Puis on a l'avantage d'être petit encore et de pouvoir bien discuter entre nous. Jemi determinum më marru shtëpia vetëm dronit, edhe është diçka si është ecë përpara shumë me të madhe sot. Këtu jemi në fshatin Radavs te burimi i Drinit Bardh, një vend shumë i bukur. E kemi zgjedhur për me bën punën tonë këtu për shkak edhe bashkëdhetarët tonë, shumica aty në vinë e vizitojnë këtë vend, është vend shumë që i vizituam edhe kanë mundësi edhe me pa edhe prodhimin, kanë mundësi me pa edhe një produkt përfundum. Jo shpesh na vinë neve biznese të tilla, çfarë është biznesi i Zotit Dysar. Si projekt është jashtëzakonisht interesant, është një projekt që ka sjellë shumë të mirë aty vendi, domthonë territorit të komunës së Sopes. E kam parë investimin në kuptimin edhe të fabrikës, po më herët e një, përmes shifrave konkrete i kam parë, domthonë qarkullime të aktivitetin e tyre që kanë zhvilluar në këtë terren. Dhe më vërtet kontributi i tyre është jashtëzakonisht i mirë në zhvillimin e rajonit. Diasporën e shikoj nga aspekti ekonomik, për arsye se diaspora duhet edhe po shërben si urë lidhëse në mes shtetit Kosovës, si shteti më i ri në Evropë dhe vendeve ku është e koncentruar diaspora jonë. Është e vërtetë që ekziston një trend në rritje dhe ai trend besoj që është i mirë se ardhur jo vetëm për qytetarët e Kosovës, por edhe për diasporën, për arsye se Kosova i ka disa potenciale të mëdha investive, sidomos tregun e lirë të punës, popullatën e re, mandej diaspora i njeh traditën, i njeh kulturën,
tonë dhe kështu që janë lehtësi të mëdha për të deportuar në tregun vendor. Unë jam shumë i lumtur që punoj me shefin tim, që është shqiptar, po që jeton në Zvicër dhe funksionon atje, për arsye se na ka sjell një frymë të atje. Na ka sjell një frymë të atje, sidomos në disiplinë të rregullt, jo rigoroze dhe jo shtypse, po gjithçka komunikative edhe e rregullt, që ka ndikuar mjaft pozitiv jo vetëm tonë, po edhe për të punëtorët tjerë. Mon rapport avec le Kosovo a énormément changé parce qu'effectivement avant je connaissais plus les personnes habitant en Suisse. Maintenant j'ai la chance de me rendre au Kosovo tous les 2-3 mois. Je parle encore pas la langue, mais c'est pas grave, ça viendra. Mais effectivement j'ai découvert une mentalité très chaleureuse, très respectueuse, parce que chaque fois que je me rends au Kosovo, j'ai des employés là-bas. Voilà, même si j'arrive pas à parler, je sens un remerciement dans le regard. Këtë produkt e kemi ble të gatshëm në Kroaci në periudhë 3-4 vjeçare, edhe kemi po një moment që është e arsyeshme me ardhë me hap fabrikën këtu në Kosovë, me bon prodhimin këtu, me ndihmu pak edhe vendit tonë, me ndihmu do familjeve, me shti do njerëz në punë. Në prodhimi kemi 11 persona që punojnë, në total jemi 14 persona. Në Kosovë apo edhe në Napej, problemi më i madh që është e punësimit të rive. Ta kanë punësuar një numër të mirë të punëtorëve, me paga jashtëzakonisht të mira, dhe ajo ka efektin e vet në mirëqenien e banorëve apo qytetarëve të Republikës së Kosovës, konkretisht në këtë rast të pesë. Përparësi këto është punohet 5 ditë në javë, do të thonë 2 ditë janë pushim e shtuna dhe diela. Orari i punës është 8 deri në 5 me 1 orë pauzën e drekës, sigurimet i kem të gjithë punëtorët, sigurimet shëndetësore, do të thonë në rast aksidenti në punë këtu, po edhe jashtë punës. Të gjitha kontributet paguhen me rregull, të gjitha mjetet që neve na takojnë janë gjithçka në mënyrë legjitime dhe janë që shkojnë përmes bankës. Tash kemi produkti që është në linë prodhimit, është një produkt që ka më shku në Zhimel, afër Llazone. Parafarsisht neve këtu na duhen një javë prodhim, transporti, rruga, vetëm besoj në këto 2 javë të ardhshme, produkti ka më konë i përfundum edhe i montum në Zvicër. Këtu ne në Zvicër tash kemi tjetër ekip, po që nuk ndërlidhet me ekipin kosovare, ekipin e montimit, që do të thonë çdo produkt që vjen prej Kosovë montohet prej njëjtës ekip edhe finalizohet prej njëjtës ekip, kështu që fuzionohet shumë mirë Kosova me Zvicrën dhe nuk kemi kur partelosh. Edhe klientët ku t'ju spjegoj si vjen prej Kosovë, dison është diçka për mua hala më duket çudi. Se nuk e kam pas thonë me për unë në shpik për Kosovë kur përpara. Ajo është për shtatë është gjë natyrale, me spjegu për mua si është një shtëpi vjen prej Kosovë, punohet në Kosovë. Personnellement, j'ai aucun souci avec ça. Aucun, qu'elle vienne du Kosovo, de Pologne, d'Italie, Allemagne. Franchement, tant que la maison elle est bien, j'ai aucun souci avec ça. Alors avec cette maison, nous sommes vraiment très contents. C'est une maison au Saturbois qui est arrivée donc toute fabriquée. Elle est arrivée avec 2 camions. Le premier jour, ils ont construit tout ce qui était autour, les murs, et le lendemain, ils ont fait le toit. Donc c'est très impressionnant à voir. Alors voici le salon avec cuisine ouverte. Ça c'est vraiment très agréable. On a fait le nécessaire pour avoir une qualité suisse, mais fabriquée au Kosovo. Parce qu'effectivement, en Suisse, on y a encore cette petite made in Suisse. Voilà, j'achète quelque chose, je veux quelque chose de qualité. Donc, nous, on doit veiller à faire la même chose au Kosovo qu'on ferait en Suisse. Simplement, effectivement, c'est juste la main-d'œuvre qui change. Il y a les kilomètres, il y a la distance qui fait la différence. On a pris contact avec l'entrepreneur. Ensuite, il y a eu un architecte qui nous a fait sur plan. On a pu modifier ce qu'on voulait sur les plans. Et après, on a pu commencer à choisir au fur et à mesure les matériaux. Et c'est là que ça devenait vraiment intéressant. Il n'y a pas de différence entre une maison fabriquée ici en Suisse
ou au Kosovo. C'est exactement les mêmes produits et c'est quelque chose qu'on gère pour ne pas être embêté après ici en Suisse. Shtëpia me skelet prej druni, këto që I punojmë na, kanë një goxha që në mod këtu në Zvicër, çka ka avantazh është që është super mirë e izolume, edhe klientat tonë, tash domethënë edhe zvicranët mentaliteti I tyre është me kursy. Presoj që në të ardhmen edhe tek ne në Kosovë ka me pas kërkesa dhe njerëz kanë me menu njësoj sikur që po mendojnë tash evropian. E kështu që me punu edhe në Kosovë, pse jo? Forma e angazhimit diasporës tash në zhvillimin ekonomik të vendit kanë rru. Nuk është më e forma klasike siç përmes remitenca që kanë bajt domon familjet e veta, domon është bindë edhe veç e forma për ndihmë Kosovës, apo është vetëm investimi përmes bashkëinvestime ndryshme me kapitale më të mëdha në projekte të caktuara. Unë nuk I ftoj diasporën që të vinë të investojnë për shkak të qytetarëve të Kosovës, po pikë pari për shkak të vetë atyre, të cilët mund të vinë të investojnë dhe të krijojnë profite për veten e tyre. Dhe njëkohësisht profiti I tyre është përfitim edhe për qytetarët e Kosovës, të cilët gjejnë vend e pune, edhe për shtetin e Kosovës për arsye se ata paguajnë taksa për shtetin e Kosovës. Unë ndina shumë mirë që të paktën një shqiptar nga këto ka marrë një uri edhe një diapazon nga jashtë dhe na ka sjell këto. Pa emocioni është shumë më mirë, se tash na shqiptarët jemi pak edhe ma patriot sikur disa prej kombeve tjera. Edhe nina shumë mirë, kam shumë qef kur njerëz flasin që po vjen produkti prej Kosove, kanë fillu edhe disa mahall, se ka mahall që kemë punu shumë shpi, edhe pithirin Kosova e vogël ose diçka tillë, më thonë është ndjen shumë e mirë. Il y a une certaine fierté par rapport aux Kosovars qui, eux, expatrient en Suisse, parce que d'habitude c'est le contraire, on est fier du chocolat suisse ou des montres suisses, mais là c'est un produit kosovar qui est livré en Suisse et oui, je peux dire que le mélange fonctionne bien et on est content à l'heure actuelle de cette relation Kosovo-Suisse.